falenderoj për zemërsisht që jeni të gjithë ju sot të pranishëm në këtë takim të partisa, të cilët janë ose nuk janë prezente në këtë sallë, për gjithë kontributin që kanë dhënë gjatë gjithë këtyre viteve për partinë. Rezultatet pozitive të arritura, ne do të bëjmë që Partia Agrare Ambientaliste të jetë forca kryesore, ashtu si shumë të rinj që ndodhen sot në këtë sallë, edhe unë jam disi e zhvenyer nga politikanët të sallë. Vetëm optimiste për të ardhmen. Që nuk lidhet me politikën e madhe që përgjithsisht kanë probleme të bëjnë të gjitha forcat të mjedisin dhe çështje të tjera të cilat na nevojnë në cilësinë e jetës tonë përgjithshme. Natyrisht pashtu se në cilin koalicion zgjedhim, në një moment jo vetëm cilësore, por edhe publike, pra e hapur, ku ne do të shpalosim programin tonë. Falenderoja përzemërsisht edhe në emër atyre miqve dhe bashkëpunëtorëve tanë që nuk janë dot prezent në skenën politike shqiptare, ka ardhur si një autoritet politik që në dhëmë, kur ne do t'jemi pjesë e qeverisën së dhëmë. Falenderit dhe njerë për prezencën, që mund të orarë të bëhet. Partia Agrare Ambientaliste është një partia vjetër në spektrin politikë shqiptar, ka rrëth 22 vjetë, për pak historikë dhe që këmë duar nga një menë në Gjëleka, një figurë e shuar bëjësit shqiptar, në qëri është ndarë të shumë nga jera, dhe pas taj të është guan nga profesor Gjuveri për rrëth 22 vjetë. Si që dini ka qenë, ka pas luhatet e veta, oshilacionet e veta, ka qenë pjesë masë në qeveri. Pas taj nga 2009 ka pas një farë, në më dhënë, regresi në kuptimin e antarësimin, një farëria dhe jetë tjerë. Në patë një ofertë nga Zoti Gjuveri, dhe në bashkëpunim e miqtë e mi të gjithë krahët politikë, vendosin që pse jo, ta marim të fosë politike, jo vetëm për arsye se mund të kemi vetë revërtit tonë personale, por unë gjykoj duke qenë një vënd agrar, dhe kjo këshidhë merë dhe nga tjeret, njerëzit i kanë shumë eksperiencë politikë në Shqipëri të gjithë krahët politikë, atëherë pa tjetër duhet që Shqipëria të ketë një përfaqësues të këtyre zonëve agrare. Duke qenë që kjo parti po shkonte me gaz minimum, po thuaj se në shuarje, ne menduam të japim riprez edhe kështu bëmë. Kemi rreth 5 muaj që punojmë në gjithë Shqipërinë dhe po bëjmë ristrukturimin e strukturës Partisë Agrare Ambientaliste. Them ristrukturimin sepse siç thash për partinë e vjetër, pra ka trashëguar disa struktura të cilat fatkeqësisht ishin minimizuar dhe ishin pothuajse në mbijetesë, në kufit të mbijetesës. Fakti është që në këtë zonë këtu ka një historik shumë mirë Partia Agrare Ambientaliste. Ka pas profesor gjithmonë në parlament, bile ka pas profesor sa dihet në rangje ministrore, zëvës ministra e tjerë, prefekt e të tjerë. Kështu që duke mbledh ata strukturat cilat patën fillu të humbin besimin e kjo lëvizje dhe duke patur prurje të reja, unë mendoj që ne mund të arrijmë ato qëllime që kemi vënë vetes. Kush janë qëllimet? Nuk është se ka ndryshuar, si thua, ideja edhe ajo që përfaqëson. Përfaqëson për të njëjtën gjë. Partia Agrare Ambientaliste, por nga vetë e emrin saj, do merret me çështjet e zhvillimit rural, bujqësi, blegëtori, peshkim e tjerë, si dhe mjedisin, sistemi është edhe Partia Ambientaliste. Duke qenë një parti çështje që merret me një çështje të veçantë, natyrisht nuk do të thotë që në programin e saj nuk ka problemet bujqësisë, të mjekësisë, arsimit e tjerë, por kryesisht ne do mbështetemi te kjo pjesë. Pjesa tjetër është ajo që e bën partitë më dhase, Partia Demokratike, Partia Socialiste. Duke qenë kështu, që ne jemi një parti çështje, pra që merrem me çështje të caktuara, atëherë në një farë mënyrë ai ideologjia e majtë apo e djathtë e humb pak sa kuptimin e saj. Prandaj ne pranë gjirit tonë kemi njerëz të cilët kanë milituar edhe kanë qenë antar të Partisë Socialiste, siç është zoti Bishga që ju e keni këtu përballë, ka qenë 2 herë deputet i Partisë Socialiste. Unë kam qenë ministër i qeverisë Nano si deputet i pavarur asaj kohe. Marko Bello ka qenë dhe ministri i integrimit, po kemi edhe nga krahu tjetër, kemi Gent Sjukën, Uran Medkun e tjerë. E keqja është, ose si thosh, edhe mira kësaj pune, që shpesh herë njerëzit të cilët janë të medializuar, marrin me vete më shumë se i takon.
Nuk është kanë ardhur në top 5 vetëm, sepse na bën pyetje gazetarët. Ora keni marr majës, keni marr teatrës. Ideja është kjo. I keni marr nga gjithë sepse duhet të hap për gjithkusht do të jetë kontribut. Por përveç tyre kanë ardhur shumë fish tjerë. Për shembull ka ardhur gazi nga Durrësi. Por prurje në Partinë Agrare, në Dalisë Durrës kanë nga 500 tjerë, vetëm sepse medializohet më shumë sepse është parame politik. Atëherë doja të gjyfloja këtë. Do të thënë me këtë që po mundon të sqegoj, jemi të hapur për gjithë, qofshit majt, djatë, qendrës e tjera. Gjykoj që periudha e indoktrinimeve politike, e bastioneve të majt apo djata, Shqipëri ka hik. Njerëzit janë pak sa të saturuar me këtë lloj propagandash, ne bëjmë atë që themi. Pra, në fund fundit, nëse ne nesër do jemi në parlamentin shqiptar apo në qeverinë shqiptare, do merremi vetëm me këto probleme, sepse një pyetje që na bën shpesh edhe gazetarët, po mirë, çfarë do bini ju më shumë se sa të tjerë për këtë punë? Ne do bëjmë këtë. Jemi njerëz që kemi vetëm telefonimin, siç është prej nga këtu. Jemi agronom, zootehnik, veteriner, do merremi me çështjet rurale. Jo me ardhmë vetëm kur ka zgjedhje, marrë punë edhe hikëm. Kurse ne 4 vjet, qofshim në opozitë apo qofshim në qeveri, do merremi vetëm këtë punë. Nëse ju gjykoni që duhet një zë përfaqësues, përfaqësues real i juaj në parlament, atëherë duhet na konvertoni këtë me vota që në mënyrë që t'ju a them besimin që na jepni. Ju a them shumë sinqerisht, nuk është ajo të bërit deputet, pra të marrit një mandati që mu më shtiu, personalisht që të marrë drejtimin e kësaj partije. Sepse, kodi zgjedhor është i tillë, që edhe aty ku isha unë, me fatmirin që kam shumik, nëse doshë më bërë deputet, aty në Durrës, unë ka marrë... Tash fëmimi im dhe mi me fëmijë në Shqipëri dhe unë gjykoj që ne dhe kemi mundësi që të sjellim disa probleme në zonën rurale dhe të gjitha problemet marrë në Durrës, të smarë aktive në Durrës, në takimin e rurale, qoftë në punë për të fëmijë. Këtë puna, rritë në prasë se qëmë jarë të jetë, përse dhe e në gjithë. Natyrisht, nuk mund të fitohë. Atë është dyshtyrë të kërësore të cëllë e partijetë, janë rrimia kruja. Në konvent, të se pashim për këndër sekës, ne shqiptarët një më kushin 2-3 vitë, fillësh nga Shkodra, dhe i mërë shpër, po patës në njërë, ne telefonin, ne i mua vetë dhe gjo, 5 vëtë me në dhonë për e vrejtë. Edhe tjetra, që kompensimin, ose vlerën.